I dërguar i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak u takua të hënën me Presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić, disa ditë pas vizitës në Kosovë, gjatë së cilës tha se ka diskutuar për rrugën përpara drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet paleve, çështjes së energjisë dhe targave të makinave. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, shkroi në rrjetet sociale se pati një bisedë serioze dhe të përgjithshme, ndërsa nënvizoi se Serbia do të vazhdojë të luftojë për të shpëtuar vendin dhe popullin, duke këngulur në zbatimin e plotë të marrëveshjeve të arritura deri më tani dhe respektimin e ligjit ndërkombëtar. Vizitat e Zotit Lajçak po ndodhe në një kohë kur diplomacia perëndimore është vënë në përpjekje për të nxitur përparim në bisedime. Muajin e kaluar, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe prezidenti francez Emmanuel Macron angazhuan këshilltarët e tyre të cilët qëndruan në rajon për të mbështetur bisedimet. Pas vizitës së tyre u tha se ka një nismë franko-gjermane për përmbylljen e bisedimeve Kosovë-Serbi, por nuk është propozim përfundimtar. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se Franca dhe Gjermania kanë paraqitur një dokument me të cilën kërkojnë që Serbia të lejojë antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, por pa e njohur pavarësinë e saj. Por kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se po diskutohen modele të ndryshme, por nuk ka diçka përfundimtare apo vendimtare që do të mund të thuaj se ky është propozimi franko-gjerman. Ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, tha se të dy udhëhecit janë pajtuar që të shqyrtojnë nismën franko-gjermane, duke i shprehur mbështetje, por pa folur rreth hollësive të saj. Analisti Agon Maliqi thot për Zërin e Amerikës se propozimi i ashtu quajtur franko-gjerman thjesht ka formalizuar disa ide për atë se çka është e mundshme në këtë periudhë si lloj e marrëveshjes. Për Kosovën, sfidë në këtë dialog është ose është çështja e asociacionit të komunave serbe dhe nivelit të kompetencave që ajo mund t'i marrë, pra kjo është diçka të cilën për kryeministin Kurti veçanërisht është shumë e ndjeshme. Dhe njëkohësisht të arrijet një farë bllokimi ndërkombëtar. Për Serbin, ajo që është vështirësia më e madhe për Vučićin në këtë moment është çështja e njohjes formale. Ai thotë se ndërmjetësuesi ndërkombëtar po mundon të ofrojë një lloj kuadri që mund të arrijë dy synime njëkohësisht. Pra, ta zhbllokoj Kosovën ndërkombëtarisht dhe ta pjesërisht, jo krejtësisht, pra, sepse OKB-ja është një debat tjetër me Rusinë, pra, i cili është ndërlikuar shumë nga zhvillimet në Ukrainë. Dhe së dyti, të mos e kthej Kosovën në një lloj Bosnjë, dhe këtë kemi pas edhe mesazhet që kanë ardhur nga zyrtarët perëndimor. Por paralelisht, synimi tjetër është që Serbia të mbahet në fazë kursi pro perëndimor. Dhe të paktën të mbahet si një farë partneri në temat e sigurisë në këto kohë të luftës. Drejtori i Grupit Ballkanik për hartimin e politikave, Naim Rashidi, thotë se çdo proces që vendos një ritëm të ri të dialogut për marrëveshje politike është i dobishëm për Kosovën. Elementet e saj nuk janë as të rëndësishme, se është njohje eksplicite apo implicite, sa është korniza e re në tavolinë dhe një vullnet politik ndërkombëtar evropian për të vendosur një dinamik të re në dialogun. Diçka që kemi kërkuar gjithmonë. Sepse, sidomos Kosova, se dialogu ka qenë shumë teknik dhe nuk kemi në tavolinë një proces të mirë fillë të dialogut për normalizim marrëdhënieve. Zoti Rashiti thotë se nëse arrihet një marrëveshje gjithëpërfshirëse që mbyll konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë dhe një juridiksionin e njëra tjetrës, çështja e asociacionit do të mbetet dytësore. Po që se kemi një proces të fuqishëm, sikur në procesin e Vienës, i cili do të eventualisht mbyllë me sukses dhe me pajtim dy poleve, pak rëndësi do të jenë se si do duket dhe asociacioni, kompetencat e ti, modalitetet e ndryshme e kështu me radhë. Unë besoj që edhe elitat politike kosovare, edhe institucionale, do të pajtoheshin në fund, të punojnë në një korniz të tillë, që asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale me Serbisë dhe Kosovës, çfarë do modalitetet që ndërtohen gjatë negociatave. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në bisedime të lehtësuara nga Bashkimi Evropian që nga viti 2011 për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.